Kur të largohem, gjashtë copa dërrasë pishe do marr me vete. As më shumë e as më pak. Sigurisht më të lirin që mos t'u rëndoj fëmijëve. Se krusur do jenë edhe ata. Në këmbë do lë shtëpinë me kate, ndërtuar viteve, dhe një emër, një histori, me përqafime e me shumë lot. Korniza varur mureve, ca libra pluhurosur rafteve dhe ca orendi që s'ka mundur t'i hedh kurrë, sepse çdo njëra ka një kujtim të pafshirë, memorjes së rënduar, pleqërisë. Nëse s'do mundeni, amanet do t'ua lë, nuk dua ceremoni, ku njerëzit të vijnë për të larë faqen dhe as të qeshin kur bijtë e mi të jenë mbytur në lot. Ndoshta, ndoshta, do lë një letër të shkruar, ku t'i kërkoj dëshirën dhe bezdisjen e fundit vajzës, të këndoj këngën tonë. Do desha të më kujtojnë shakatë dhe jo rënkimet. Të më lexojnë kur mall të kenë për mua. Unë do jem aty, mes fletësh, e heshtur, ku i pres mbrëmjeve kur të kthehen të lodhur. Më tremb largimi, ndarja prej jush, nuk di sa trishtim do lë pas në mungesën time, ndoshta shumë pak, një plagë, ku pret gjithçka prej jush. A do më lani dhe krini siç e kam bërë unë? Në fund të fundit, u rrita dy, ndërsa ju do më keni për gjysëm. Veç do t'u lutesha. Mos më lëshoni nëpër duar dhe as t'i bëni bisht dhembshurisë së një nëne në momentet e fundit. Kujtoni, sa net kam kaluar pa gjumë dhe sa herë më keni bërë të qaj dhe unë s'ju lëshova kurrë, as u lodha dhe as u mërzita. Kur të iki, do marr shumë pak harxhime, por shumë dashuri me vete, që të jetojnë me mua përjetësisht. Alma je fantastike.